الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا ضال إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فلندريم يتكون الله سبحانه وتعالى مشير الله شبه بيامير تون محمد صلى الله عليه وسلم me shokët e tij, me të gjithë ata që e përsilin rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam deri në ditën e kiametit. Prej fjalëve me të cilat e vazhdojmë sonë themelin e Allah subhanahu wa taala është fjala e rëndësishme e shejhut Islam Ibn Taymije, Allahu subhanahu wa taala pas më shëruar. Dhe shejhut Islam Ibn Taymije, Allahu subhanahu wa taala më shëruft në sharimin e meseleve të elisnit dhe gjemotit, apo qëndrimet të elisnit dhe gjemotit dhe përkushtimi atyre ndaj asaj me cilën e ka urdhnu Allah subhanu tala dhe ka urdhnu pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam. Ne përmendëm në argumentet e kaluara se elisnitit i bëhet zullum nga propasionet e devijuara. Për ata shpifet edhe punohet këndër tyre, kjo ka ndohet vazhdimisht edhe ka mënduhet dhe në ditën e kiametit, por se kjo nuk i jep të drejt thamë e misionetit ose pjestarve të e misionetit, nuk i jep të drejt që kur të e hakmirën ati që i ka mozullum, mi hakmirë ma te përse sa e meriton. Nëse Allah subhanu tala në ka urdhnuë në Kur'an me gjykuë drejt, dhe Allah subhanu tala وَلَا تَجِبُنَنَّكُمْ شَمَعَنَ قَوْمٍ عَلَا أَلَّا تَعَدِلُوا Mos ju qënë i nati, ose idhënimi, ose armitsia që e këni pas me dikon, ella ta'adilu, që mos bëni drejt, kur të jakëthëni atë që e meriton, e adilu u akarabu li tëkua, bëni të drejt, se kjo është ma ofër dhe vëshmëris. Kjo ishte saj për ketë kundështorëve. Kurse soj përket pjestarve të vetë e elisonetit dhe gjemotit, tjene ato prej njerëzve tjeshtë, ose tjene ato prej thirësave, ose tjene ato prej ulemove, prej kokave të elisonetit edhe gjemotit, thët Ibn Taymija, Allah subhanahu wa taala e më shëroft, nëse ata e thojnë do një fjallë, e cila nuk është në përputhje me argumente që ka nënë Kur'an dhe Sunet, atëre ne i dojmë atina kjo është kjo nuk që thuhet ti, nuk është e vërtet, edhe nëse u inkene ka iluhu minna, edhe nëse thonë si kja kësa i fjallë thot është pjestar juni. Në thonë nëse dikush prej neve nuk ka hecë në tekste, ose mendo një qështë të saktuar, nuk ka qëllua në tekste, në tjetaj djetarët cilin e ngojmë na, ose në tjetaj thirësime cilin e ngojmë na, ose tjeta një vloj juni, një shok juni me cilin rrim na, ose tjeta i udhësi juni, ose qysh do tjetë pozita ati, nëse nuk është e sakt ajo të cilë ka thonë ajë, do të me thonë kjo nuk është e vërtet. Do të më mësua me këto muslimant, se ajë që e thotë atë e cila nuk është e sakt, ajë që e thotë atë e cila është jashtë argumenteve, nuk duhet më arsëtu e vepra ati e gabume. Më thonë të thuhet, se nuk është e vërtet, edhe nëse personi që ka folat për vërtetën, është prej radheve tona. Nga se prej shkoqeve ose arsyeve që i ka bo me devjuën popit e maherëshëm, e për cilën ka lagu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, është se kur kanë gabuat ujt, e kanë marë gabimin, e kanë rritë gabimin, e kanë folë gabimin. Kur kanë gabuat vetë, ose kur gabuat tonë, e kanë kaluë e sigur nuk kanë ndodhë kërë gjopë. Dhe kjo kanë ndodhë në kone pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallem. Kur ka vjedhë një grue, e o konë prej fisit ndërshëm, me ka pas dëshmitar islam sa jo ka vjedhë, edhe mu zbatuë mbite gjykimi Allah subhanahu wa taala dhe prerje dorës. Fisi e asaj gruje e ka një vetën të poshtrum nëse i pritën dora gruës të fisit atyre. Edhe i mënua me gjithë një rrugë,
me intervenuat e pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam. Në dhe me i thonë, o pejgamberi Allah, a ka mundësi kësa në mea falë, përshkak se pokoritet krejt fisi, ose me këthyje pare shumë ma shumë se sa që ka mora ja, përshkak se kanë pas mundësi, ose me bonde një zgjide tjetër. Dhe normal nuk ozojnë me i shkuat direkt pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam, përshkak të natyrës që ka pas pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam, përshkak seriositetit që ka pas në thirje, edhe kanë shkuat në përmjet Usame ibn Zejdit, Allah subhanahu wa ta'ala pas më shërua. Ase Usame ibn Zejdit, u konë djaliri cilin shumë e ka dosh pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam, dhe historia është gatë dhe qëtërshme. Zejdi, baba i Usamës, është zonë në robë, para se me orë Muhammedi sallallahu aleyhi wa sallam pejgamber. Pastaj e ka ble pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam në Mekë, e ka marë për vetë, shërtur të vetë. Dhe familia Zejdi nuk e kanë ditë se ku është Zejdi, një këtë gjatë, dhere sa e ka marë vërë se është në Mekë. Kër e ka marë vërë se është në Mekë, ka orët baba e vetë me familjen e vetë, me i thonë pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam nesh shqitnaj, nesh falnaj, nesh qysh dush anaj se djali është juni, edhe pëse është tash robi juve. Masi që regullot problemi i lufta që kështë e pas më të marë. Edhe pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam thati, asë nuk e shes, asë ku gjëhesh, nëse donë kjo nërët me juve në të vjenë, nëse donë me nejtë me mu në të rejnë. E thirin Zejdin, baba i vetë, i thotë të njufti babën e vetë, e migjallartë e vetë, e familjen e vetë, i thonë me ardhë me neve, se ku të lejëm ty Muhammedi, adresisht e pejgamber alejhi salatu vesselam, me ardhë. Zejdi e ka këshyrë pejgamberin sallallahu alejhi vesselam, e ka këshyrë babën e vetë. E ka këshyrë pejgamberin sallallahu alejhi vesselam, e ka këshyrë babën e vetë disa herë, a në fund të thotë babës vetë, shkoni ju të shpia të juve, se unë nuk muj mësmenet me juve, e mësmenet me Muhammedin sallallahu alejhi vesellem. Edhe se kjo nuk ishte pejgamber këtë ku, por se pejgamberi alejhi sallallahu alejhi vesellem ka qenë kryet të edukatës, e të sjelljeve të moralit gjithmonë. Për të dhe mushrik të kanë thonë el emin, i ka thonë i drejt, i ka thonë sidik, i sinqert me gjitha termet e mira, edhe ku nuk është konë pejgamber. Atërë u përhap lojmi se Zejdi i ka dhonë përparësi ma shumë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam se babës vetë. Ka zgjedhë me jetu me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, jo me babën e vetë, edhe thanë pobli atërë prapë i thujnë Zejdi Muhammedi. E përshdo Zejdi, i ka thonë Zejdi mi Muhammed. Dere sa ka ardhë shkollë, pastaj Allah subhanahu wa ta'ala ka ndalu këta, mos mi thonë Zejdi mi Muhammed, se nuk është në realitet djali Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Basanera, Zejdi bon hijgjërat Medina e rrën me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam për sahabëve të mëdhaj dhe ka pas një djalë emrin Usame. Këtë djalë Usame ibn Zejd u konë të për jaftë. Sa që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në pak para se me vdek e ka bo komandant të ushtrisë muslimanve që është njës me i luftu që fort. Nën komandin e ti e ka vendosë Ebu Bekrin, Omer ibn Khattabin, Osman ibn Affanin, Ali ibn Abi Talib, edhe sahabët e tjerë, duke i pas Usame ibn Zejdi me një transmitim vetëm 17 vjetë, me një transmitim 2 vjetë ma pak, një transmitim tjetër 2 vjetë ma tepër. Për këta dënde shumë pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam, edhe i kanë thonë Usames i dashur i Muhammedi sallallahu aleyhi wa sallam, se nuk ka pas do një fmi, do një tri që e ka dash pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam ma shumë se sa Usame ibn Zejdi. Shkaqet në një përshkak të aftësis dhe vetë që e ka posë Usame ibn Zejdi, edhe në ndër përshkak të respektu që e kishtë në pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam për Zejdi, për babën e Usames, që kjo kishtë edhe në përbërësi për para se sa babës vetë. Atër e i thojnë ata pjestarët e fafisit që kishtë e vjedhva e krua e thojnë Usames shkatë i pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, a banë mos me gjykuar këta se për bëhat fitnë e bëhat kjo. Edhe i thotë Usame ibn Zejdi, nuk mërin me kuptua këtë gjështje, se nuk bëmë i thonë kështu pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam. Edhe me këta i dhënohet. Pejgamberi aleyhi sallam i dhënohet me ata që e ka thonë Zejdi, Usame ibn Zejdi, edhe hytbe, ju fletë popullit, pasi që e falendronë në Allahu subhanahu wa ta'ala dhe ato popull, aja që ka rritë mu është kjo, që ka vjedhë dikush, e kanë kërkuar për i meje, mos me zbatua dënimin mbi te.
Po të vëllohi, pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem nuk janë shkatruar jahuditët dhe krishterët përpara, vetëm se për shkak të kësaj. Kur ka bën që na ai i cili nuk është i tyre, e kanë dënuar. Kur ka bën që na ai që është i tyre, treku, e kanë lënë se kanë dënuar. Kur ka fund ndonjë fjali, ai që është pjesëtar i tyre, që i përshtatet me ligj tyre, në fjalë të gabim, nuk e bën atë shumë të mëdhe. Njëtën fjalë me folë dikush tjetër e bojmë të mëdhe. Kjo nuk është drejtësi. Nga se ai i cili e ka folë atë që është gabim, ndesh një tjetër prej pjesëtarëve tuaj të lëznit dhe xhamatit, ndesh një tjetër prej pjesëtarëve tjetër, gabimi është i njëjtë. Nuk rritet gabimi për shkak të thonësit ose të veprusit të gabimit, por gabimi rritet dhe zvogëlohet atë që ka rrit dhe ka zvogëluar Allahu subhanahu wa taala ose pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Për këtë thotë shejkhul Islam Ibn Taymije, nëse ishte fjala ose qëllimi i shpjegimeve është ajeti alladhina yastami'una al-qawla wa yattabi'una ahsanahu, jam besimtar ata që i dëgjojnë dhe i pasojnë më të mirat që i ka zbritur Allahu subhanahu taala. E disa grupe thanë duhet më ndëgjuat të gjitha duke futur edhe muzikën e gjëra të tjera, pastaj me i pasua ato që janë më të mira ose sipas vlerësimeve që i bëjnë ta vet, ose disa për këtyre si përpërsime që veç i ka bua Allah e pegamira sa në hadith, por se nuk e përjashtoni në dëgjimin e të tjerve. Por të shikur lisamin në të mija thot, nëse edhe dikush për e hisunetit thot se duhet me ndëgjua dhe të tjeret, ne i thojmë ati se fjala feha dhe kedheb ala Allah, kjo është rrejnë këndra Allah subhanu ta'ala, o e në kjale ka ilu humina, edhe nëse thonë si këse fjoni është prej pjesëtarëve tonë. Thumë, kale të ala ba'de dhalik, pas të thot të shekull islam, pas kësaj që e përmenëm Allah subhanu ta'ala asjet një ajetetër në cilin thot, inna anzalna alejke kitabe li nasi bil haqqë, feme nihteda fe li nefsihi, wa me ndalle fe innama jadilu alejha, wa me ente alejhim bi wakili. Ne thot Allah subhanu ta'ala, ja u kemi zbrit juve Kur'anin. Inna anzalna alejke l'kitabe l'nas, o Muhammed, ta kemi zbrit në aty librën ja uspigua njerëzve, bil haq, me të vërtit, femen i hteda, kushen dëgjon dhe pason Kur'anin, jo kushen dëgjon krejt dë njën shkatë folin, por aj që dëgjon dhe pason Kur'anin e sunetin e pegamerit e lehe sëratu sëram, felin nefsihi, aj për vete e ko, e ka drejtu e vetën e vetën, o e më ndalle, aje që nuk e ndëgjone pasën Kur'anu, fejnë e me jëdillu aleja, aje hum vetën e vetë, o e më ndëta alejhim, bi wakil, e ti o Muhammed, nuk je i detirum, as nuk je përgjegjës për atë, qka bojnë atë të cilet, nuk janë besimtarë. Thotë që kënë islam një Ibn Taymije, Allah subhanu ta'la në ka lejmruan këtë ajet, se fjallet të cilet i ka zbitë në Kur'an janë fjallet e vërteta. Fjallët e vërteta jenë fjallët e cilat i ka thonë Allah subhanu ta'ala në Kur'an, pas taj ato që i ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadith. Për shkak se ajo që i ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadith, është e ngjashme me atë që i ka thonë Allah në Kur'an. Ka thonë Allah subhanu ta'ala, wa ma yantiqu ani al-hawa in huwa illa wahyun yuha, çka fol pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është vahj, është shpallje, ka thonë Allah subhanu ta'ala me fol. Në hadith pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë titull Kur'an, mua është dhënë mua Kur'ani, edhe diçka e ngjashme me Kur'anin, ajo është hadithi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Wa anna al-muhtadi li nafsihi hada, dhe ai që është udhëzuar, ai që e ka dëgjuar Kur'anin dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e ka udhëzuar veten e vet. E ai që e ka humbur ka kthyr shpinën, e ka humbur veten e vet. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk është përgjegjës, aslan nuk jemi përgjegjës për ata të cilët devijojnë, as për ata të cilët udhëzohen, po ne jemi përgjegjës se kemi detyrë vetëm me sfiguar ose me transmetuar atë me të cilën na ka urdhëruar neve Allahu subhanahu wa taala drejt, ashtu siç ka zbritur Allahu Kur'an e çka ka thënë pejgamberi alayhi sallatu wasallam hadith. Si thot Allahu subhanahu wa taala për Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ja juha rasul, o pejgamber alayhi sallatu wasallam, bellik ma unzile i lejke mir rabbik, ti e ki për detyr veç me kalzu, me fol, me thonë që ta që e ka thonë Allahu subhanahu wa ta'ala.
ثم قال فاستغفر كثر الله سبحانه وتعالى يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمه الله. Nëse dikush ka pas probleme në këtë drejtim, në të kuptuarit e fes, edhe të marrit fes, pikuna me marrë, pikuna mësë me marrë, kënë me ndëgju, kënë mësë me ndëgjue, cilat ndëgjimi janë halal, cilat ndëgjimi janë haram, atërë thëtë Allah, o Rabbi min, nëse kini pas gabime, përmirësimi ose rëbdalja për i për juve, është më këtë i mu pëndu të Allah, subhanu wa ta'ala. Nuk ka përmirësim tjetër. Nëse dikush për njerëzve gjindet të probleme, dikush për muslimanve gjindet të probleme, dhe mundohet me i dhonë hapsin vetës vetë ma shumë se sa ka dhonë Allah dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Mundohet me gjithë mënyrat argumentimit edhe tjera veç asaj që ka dhonë Allah, a asaj që ka dhonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është gabim. Dhe ai nuk mundet mu rregullue derisa metet gjatë rrugë. E vetë një mënyrë që mundet më rëgulluaj është më këthyje të Allah subhanu wa ta'ala. Për ndryshe, argumenti mes neve dhe atyre është të ndëgjuarit tonë. Argument dalus, aja që kam në dalu në ditën e kiametit neve dhe ata të cilët janë të humbur ose kanë qenë të humbur është që aja që kemi ndëgjuar këtë një. Thetë Allah subhanu wa ta'ala wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara. Ata cilët janë kanë qofar Allah ka më quen gjehenem. Hatta idha gjehuha, futi hat e mbua buha. Dere sa këtë vinë të gjehenemi, i qelën dyrë të gjehenemit, wa kale le hum khazene të ha. I thunë rojët të gjehenemit, i thunë që farme, elem je etikum rusul, asë ka lorë për jamë. Nuk kanë thonë se u kanë dashë me mbua filozofët. Asë nuk kanë thonë se u kanë dashë me lezue filozofirë. Asë nuk kanë thonë që u kanë dashë me mbua muzikën. Asi ka thonë këndërshë me mu shëjtonin. Elem je etikum rusullum minkum. A nuk ju kanë artë të jamë juve. Je plune alejkum ajati robikum. Je kanë lezua ajetit të Kur'anit. Jo gjithë shka që lezuar. Por a i fej pysin. A ju kanë lezua juve ajetit të Kur'anit. Vë ju ndhiru në këm lika e ju mikum hadha. Edhe ju kanë tërheq vëretjen. Për ditën që keni me ardhë. Sot kënë ditë që keni ardhë. Kjo ka në ndohë, dhe nësë normal, nuk ka ndohë, kalu, bela, që fatë ka në thonë, po gjithësësi. Neve në ka u kalzua Allah, dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se në dëgjimin du të më kome ndëgju fjallën e Allah, e fjallën e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e me ikë prej zonave të shejtonit, e me ikë prej ndëgjimeve të cilat janë ndaluara, që është në ato tjetë muzika, ose tjenë ato poezi të cilat nëzisim për haram, ose tjenë ato ide të cilat janë jashtë, rrethit e lisnitit dhe gjemotit. Dhe Allah subhanu ta'ala të tregon se ndalimi mes neve dhe që farve është aja shë a kemi në ndëgjumë këtë një. Elem një etikum rusullum minkum, a ju ka nërë pejgamber, jetë lullë alikum aja të rabikum, e tja u ka lezue Kur'anin. A këni ndëgjumë Kur'anin? O jetë të liune ahselehu, a këni pasuë që të që është ndëgjue, që e këni ndëgjue. Kjo sa i përket muslimanve, sa i qafirave. Sa i përket muslimanve, thëtë Allah, wasiqa alladhina taqaw rabbahum ila jannati az-zumara. Ata të cilët i kanë besua Allah subhanu ta'ala, vinë për me hije në gjennet grupe. Dere të fjallë Allah, dhe kalu alhamdulillahi ladhi sadaqa na wa'dahu, wa awrathana al-arda, na të bëvëu min al-jannati hajthu në shahu, fa ni'ma ajru al-amilin. Ishtinë Allah subhanu ta'ala në gjennet njerëzit grupe dere sa fundi i këtyre ajetëve dhe thotë Allah subhanu ta'ala thojnë musliman elhamdulillah falëndërimi të akonë Allah subhanu ta'ala elëdhi sadaqa me wa'de që ka realizu premtimin që ne ka dhënë neve. Ku jam ka dhënë premtimin? Në qëfar libre jam ka qua Allah këtë premtim? Ku ka nije musliman se Allah i ka premtu e gjennet? Ku ka nije? A ka njën filozofi, a ka njën të magjistart, a ka njën të grupët të kufrit, ja, e ka njën Kur'an. Për të dalimi mes neve, në shonda jemi për i banurët gjennetit, ditin e kiametit, që shkojmë të dyrët e gjennetit, dhe dalimi mes atyme që shkojmë të dyrët e gjennemit, është të ndëgjuarit, që këni ndëgju ju? Që këni ndëgju ju që jitë në gjennet? Qka këni ndëgjua ju që këni hië në gjennet? Qka ju ka shtijet, ku i këni marë ju ato mendime që këni punu punë për më punë në gjennet? Ka i këni ngua këto? Ato i ka ngua të fjala Allah dhe sëneti pejgamberi sallallahu alaihi wasallam
sa i përket banorëve të xhennetit, kurse sa i përket banorëve të xhennetit e kanë dëgjuar në xhenemit, ata kanë dëgjuar te kund nuk e kanë dëgjuar atë që ka thënë Allahu, dhe kanë dëgjuar atë të cilën e ka thënë Iblisi dhe ata që kanë ndihmuar Iblisin. Pastaj thotë Shejhu i Islamit Ibn Taymija nga ana tjetër, Allahu subhanahu wa taala i ka lavdëruar. Thonë çështja e parë është se ndëgjimi i Kur'anit dhe Sunetit ka më kon për neve pikë dalluse në ditën e Kiametit se kemi më kon xhenem ose në xhenet. Çështja e dytë, thotë Shejhu i Islamit, Allahu subhanahu wa taala i ka lavdëruar përveç se kanë shpëtuar në ditën e Kiametit ata që trim tekste, Allahu subhanahu wa taala i ka lavdëruar ata që ndëgjojnë Kur'anin këtë dynjë, edhe i kanë nënçmuar e ka poshtruar ata që nuk e ndëgjojnë Kur'anin e ja kthejnë shpinën Kur'anit këtë dynjë. Duke qujtur Allahu subhanahu wa taala ata qofor, duke qujtur ata ignorant, e duke qujtur ata smut, e duke qujtur shurt me mes. Thot Allahu subhanahu wa taala: "Wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun." Kur të lexohet juve Kur'ani, dëgjoni. Nëse dëshironi më mëshirua Allahu subhanahu wa taala. Pra kush dëshiron që ta mëshiron Allahu subhanahu wa taala, mëshirën e mbrin te Allahu, mëshirën e Allahut e mbrin vetëm nëse dëgjon fjalën e Allahut e fjalën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe ajetin që ne lexuam ndeshën e kaluam, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Muslimanin ata që kur i ndëgjojnë, kur i përmendet Allahu subhanahu wa taala, u rrëqetën zemrat e tyre, e kur i lexohen fjalët e Allahut, u rritet imani dhe Allahu subhanahu wa taala mbështet. Ulaika alladhina an'ama Allahu alayhim min an-nabiyyin, ata që ndëgjojnë Kur'anin e pasojnë atë e sunet me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, zotë Allahu i begati me i bën bashkë me pejgamberin, min dhurriyeti Adem, me pasarësit e Ademit, wa min men hamelna ma Nuh, e ma ata që i kanë besuar Nuhit, wa min dhurriyeti Ibrahim, e ka me i bashku me pasarësit e Ibrahimit, wa Ismail, et Ismailit, wa men hedej, wa min men hedejna, wa shtebejna, edhe ma i ka me bashku me ata cilët i ka odhëzua dhe i ka drejtua, ata cilët i ka odhëzua, i ka drejtua Allahu subhanahu wa taala janë, idha tutla alehim ajatur Rahman, kur ju lezohen argumentet ajetet e Allahu subhanahu wa taala, kharru sujjadan wa bukiya, i kanë dhënë sejdë Allahu subhanahu wa taala dhe kanë vajtur. Kurse sa u përket besim atyre që nuk e kanë dëgjuar, thot Allahu subhanahu wa taala: "Inna sharra dawaba 'inda Allah", krijesat më të këqija te Allahu subhanahu wa taala janë as-summul bukm, ata të cilët nuk i ndëgjojnë argumentet e Allahut, el-ladhina la yaqilun, dhe për këto nuk din. Walau alima Allahu fihim khayran, e me pas po Allahu khayr te ta, la asma'uhum, ja u kishë mësuar me ndëgju fjallën e Allahut e fjallën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Por për shkak se s'ka po Allahu khayr në zemrat të tyre, e ka quhur me ndëgju fjallët të tjera përveç fjallëve të Allahut e fjallëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ajeti tjetër thotë Allahu: "Mathalu alladhina kafaru", shembulli ati që është kafir, kemethili alladhi yan'iku bima la yasma'u illa du'a'an wa nida'a, është sigurt shembulli ati që s'ka dosh të ndëgjojë, summun bukmun umyun, fahum la yaqilun, ata janë të verbër, e nuk shohin edhe nuk dinë. Wa qala ta'ala, dhe thotë Allahu subhanahu wa ta'ala: "Walladhina idha dhukiru bi ayati rabbihim lam yakhiru alayhim summan wa umyana", besimtarin ata cilët kur është lexuar ajetet, argumentet Allahut i kanë dëgjuar, kurse pa besimtar janë ata të cilët kur janë lexuar, por nuk ju kanë kur i lexuar ajetet e Allahut, ata ja kanë kthyer shpinën. Alladhina yastami'una al-qawla, ata të cilët i ndëgjojnë fjalët, wa yattabi'una ahsanahu, ai kanë pasuar më të mirën. Jemi të folë rrëth këti ajeti që disa dërse prej komenteve të cilat i ka ndonë ulemat, është dhe komenti "Alladhina yastami'una al-qawl", kanë më ndëgjuar disa fjallë të mira, "wa yattabi'una ahsanahu", ata të cilat e kanë pasuar më të mirën, ata të cilat e kanë pasuar më të mirën, dhe ma mira është fjallë Allah të fjallë e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kanë më ndëgjuar diçka të mirë. Kur kanë më ndëgjuar diçka të mirë? Ditën e Kiametit.
Ata të cilët e kanë pasur tekstin, Kur'anin dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe kjo është më e mira si shpërblim për këtë, thot Allahu subhanahu wa taala kanë më dëgjuar diçka të mirë ditën e Kiametit. Cila është ajo e mirë që kanë më dëgjuar? E ka përmendur shejkul Islam ibn Timia 2. Ato të mira që kanë më dëgjuar ditën e Kiametit, këto besimtarë janë 2. E para kanë më dëgjuar zonin e hurive të ju këndua atynve, një zonë që se kanë dëgjuar kur, asni begati që nuk ja ka vënë Allahu subhanahu wa taala kur për para, ja vjet në ahiret për shkak se e kanë pasur fjalën e Allahut, e fjalën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E çështja e dytë, ata kanë më dëgjuar ditën e Kiametit, sikur ka transmetuar, është transmetuar për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, e ka transmetuar Imam Suyutiu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë se Allahu subhanahu wa taala ka thonë: "Yaqulu Allahu yawmul qiyamah", ka më thonë Allahu ditën e Kiametit. "Ana alladhina kanu ينزهون أنفسهم وأسمعهم عن اللهو ومزامير الشيطان أي الشياطين ثم الله سبحانه وتعالى ديتنا كياميتك كمثير كيان أتانيرس تزيلت أكن لون دجي من حرام أكن لون دجي من موسيقى أكن لون دجي من چشتي بتكفرت أكن لون دجي من چشتي بتكوتا e kanë lënë dëgjimin e zonave të shejtanit për izat Zotit, për me ndëgju fjallën e Allah e fjallën e pejgamberit a.s. Kujen ata? Edhkiluhum, shtini thotë Allah subhanu tala në gjennet, u esmehuhum tahmidi, e në të ndëgjojnë se si falëndërojtë Allah subhanu tala, u atë mgjidi, e si madhërojtë Allah subhanu tala, u atë thënan alej, e si madhruat ose lafdruat Allahu subhanahu wa ta'ala, wa akhbiruhum, dhe lajmëroj ata, anahum la khaufun alehim, wa la hum jahzenun, se për ata nuk ka frik, as nuk kanë më dëshmu. Ata të cilët i kanë lënë dëgjimet e harameve, e i kanë lënë shikimet e harameve, e i kanë lënë pasimet e kota, e kanë dëgju fjallën e Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe e kanë pasur të vërtetën, ditën e kiametit Allahu subhanahu wa ta'ala, atë kujen ata, të cilët i kanë kufizuar vetët e veta në dynjo për e Zotë Zotët, në të vinta është ta falendrojnë Allah dhe të ndëgjojnë se që është falendrojnë Allah subhanu tala dhe Allah subhanu tala të akthen falendrimin e tënve. Nëse Allah subhanu tala është mirë njës ndaj ati që e kanë falendru dhe Allah subhanu tala të kemroj ata në khaufun alihim u lahum jahzenu, se pra ta nuk ka frigas nuk dëshmojnë. E që është gjatë tjetër që nëzirë paralele këtu shekull Islam, Ibn Taymija, Allah subhanu tala pas më shrua, është se ka disa harame, ose disa ndalesa, të cilat Allah subhanu tala e kanë ndaluën këtë dënjo. Të njëtat vepra kanë më konë të leju me në kërët. Por se, ata të cilat i kanë punuë që ato vepra të ndalu me në dënjo, nuk mujnë mi mri që ato në kërët po. Ka disa ushqime në dënjo e ndalu me haram. I njëti ushqime është në gjennet. Ajë që ka hongër që atë haram këtë dynjo, nuk mund me hongër që atë ushqime në gjennet më qërtë halam. Ose ka disa ndëgjime që janë haram në dynjo, e të njëtat ndëgjime kanë më konë të mira në gjennet. Ajë që i kanë ndëgjuhem këtë dynjo, së mundët më ndëgjuhem në akiret. Ose ka disa veshje të cilët janë haram këtë dynjo me vesh, e në gjennet janë prej robave më të mira, ai që i ka vesh në këtë dynjo, smurët me vesh në akiret më. Ose ka disa prej enve, të cilat i ka ndalua Allah në këtë dynjo, ai që i ka thyë këto ndalesa, nuk mundet më me prije në gjennet. Thot për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hadith. Të cilën e transmeton Ibn Umar, Allah subhanahu wa taala pas më shkruan. Men shërib el khamr, ai që i pin në raki, fit dunja, njëtën e kësaj dynjoje, lëm jeshërim hafin akhira, së mundet me pin akhira të më. Ka rakim dynjo, edhe ka rakim gjennet. Ajë që pin rakim dynjo, nuk mundet me pin rakim gjennet më. Vë kalë, ka thëmë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, men lebes el harire fit dynja, ajë që vesh teshat më ndafshit këtë dynjo, pe burrave, lëm jelbis hu fil akhira, nuk mundet me vesh në akhiret më. Vë kalë, thëtë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, la të shribu fi anijet i dheheb, wal fidda, mos pini
e mos hani në enët të cilat janë prej orje, prej argjendi. Fe inneha lehum fi dunja u lekum fi l'akhira, për shkak se për qafirat jenë ato në këtë dunjo, u lekum fi l'akhira, e për juve në akhirat. Më thonë, mos pini raki, se ajë që pini këtë dunjo, së më të pini në botën tjetër. Asë mos vishni me ndarë se ajë që vishë këtë dunjo, së me vishë botën tjetër. Asë mos hani me enë të arit të targjendis, ajë që hanë me ato së mërët në omër në gjennet. Asë mos ndëgjoni muziken e haramet të tjera, e fjallë të kotë të filozofëve të ngjashme të cilat bojnë pjesë ndërimin e njerëzve, se nëse ndëgjoni ju këtu o këtu, nuk uni me ndëgju të mira të Allah subhanahu wa taala në akhirat. Për këtë, besimtari duhet me pasë parasysh se Allah subhanahu wa taala atë ndalesa që ja ka bo, nëse i thënë ndalesa të Allah subhanahu wa taala, për thymjen e ndalesave të Allah subhanahu wa taala, ka më ka një pendum për gjithmonë. Përveç ati cili pendohet para se me dalë shpirti, përveç ati cili pendohet sa o konë këtë dënjo, nëse robi pendohet që i ka bo këtë gjinoa, e këthejt e pasrur të Allah subhanahu wa taala, e vdes duke qenë pendum, Allah subhanahu wa taala e falë, e ja jep në akhiret atë të cilën nuk kish mujt me morë në akhiret, mos më pasmendu të Allah subhanahu wa taala. وأقول قبل هذا أستغفر الله لي ولكم فاستغفروه لكل ذنب إنه هو الغفور الرحيم.